Që dy javë, mërgjimtari nga Gjilani Musa Hamiti është zhdukur dhe akoma nuk dihet asgjë për fatin e tij. Hetimet për këtë rast ka nisur dhe në bazë të provave të mbledhura deri më tani, dyshohet se bëhet fjalë për rëmbim. Ditën që grupi kriminal dyshohet se e kidnapoi, viktima i kishte me vete rreth 87.000 franga dhe qindra euro, raporton Sinjali. Siç mervesh Sinjali si rezultati i hetimeve, dy gra tashmë kanë rënë nën prangat e policisë së Kosovës dhe të njëjtat janë dërguar në paraburgim. Burimet brenda prokurorisë kanë bërë me dije se bëhet fjalë për shtetaset e Shqipërisë, Marinela Markovic dhe Silvana Dulellari. Në dosjen e prokurorit të shtetit të cilën e ka siguruar Sinjali, thuhet se më 9 janar në orët e pasdites, dy të dyshuarat bashkë me personat të tjerë akoma të pa identifikuar me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm pasuror, e kanë rëmbyer tani të zhdukurin Musa Hamiti me vendqëndrim në shtetin e Zvicrës. Pasi që të pandehurat e kuptojnë se i zhdukuri Musa ka me vete shumën e të hollave në vlerë prej 86.250 franga zvicerane dhe 391 euro, i cili po me të njëjtën ditë është kthyer nga Hajvalia, pasi që është liruar nga qendra e paraburgimit në Hajvali, ku kishte qenë në vuajtje të dënimit në kozgjatje prej 25 ditëve, me të kthyer në Gjilan me taksi të kompanisë Golden Taxi me datë 09.01.2024, takohet me të pandehurat e lartësekura e pas takimit me të njëjtat humb çdo gjurmë të tij, me çrast nga kjo ditë nuk dihet për fatin e tij. Markovic dhe Silvana Dulellari dyshohen se në bashkryerje dhe bashkveprim kanë kryer veprën penale rëmbimi. Në kërkesën e prokurorisë dorëzuar në gjykat thuhet se pas vlerësimit të fakteve të paraqitura në kallëzimin penal, konsiderohet se ekziston dyshimi i bazuar se të pandehurat e kanë kryer veprën penale, e cila u vjet në ngarkesë. Dyshimin e bazuar se të njëjtat e kanë kryer veprën penale, e cila u vjet në ngarkesë, e arsyetojnë provat materiale të cilat janë bashkangjitur kallëzimit penal, raporti hetimor, deklaratat e së paku 7 dëshmitarëve dhe fotografi e dëshmitë të tjera.